Tamë që besimtari me pas kujdes për i gjunahëve të fshehta. Me pas kujdes për i gjunahëve të fshehta. Pra më rujt. E mos më marë si gjëra të leta, përderi sa nuk po më shohin njerës, atëherë për i bëj shlirë këtë. Kjo nuk bënd, pra besimtari me pas këtë, me ra në këtë gjë. Pra që përderi sa e kom bëllë derën, edhe i kom lëshu perdet, dhe më thonë tash jam i një farë mënyre i sigur për njerëzve, edhe po bin këto mëkate. Kjo është të rrezikshme. Kryetari si e pra, ka ndorë këto hadithe kresnuse. Mirë po nëse besimtari bjen gjuna, atër do të mu pëndu të Allah, së për atële, për atë gjuna dhe me kërku falje. Me kërku falje të Allah dhe mu pëndu, pra sinqeresht, që ma s'kom ju këthy ati gjunahe. Edhe dim hadithën e pejgamberit, sa nësëm që ka thonë, nëse besimtari bjen në gjuna dhe kërkon falje, Allah ja falë gjuna. Nëse bjen në mëkat tjetër dhe kërkon falje, Allah ja falë edhe gjuna. Nëse bjen në tjetër edhe kërkon falje, Allah ja falë, dheri sa Allah të thot, veproj që ka dur se ke këmë t'i falë. Kësa thot, kë rabe, din që e ka në Zot i cilë është falës edhe i falë gjunahët. Po qëllimi është që kë person vazhdimisht kërkon falje. Mirë po kjo hadith kuptohet në dy mënyra. E para është qëllimi është që nuk ka rrotë njëtin mëkat. Sa aty në hadith ka rrotë një mëkat tjetër. Po mëkatën e parë që e ka bëu, pëndu për ti dhe ka heqë dorë. Mirë po ka rrotë një mëkat tjetër, tjetërit loj, kërkon falje të Allah. E kështu më rrotë. Ose kuptimi është që ka rrotë njëtin mëkat, mirë po mas një kohë. Po pëndu për Allah, të Allah për atë gjuna, ka vendosë me heqë dorë për ti, edhe mos mi përsërit, mirë po mas një kohë prapë e ka moshtru, shejtani ka rrotë njëti mëkat. Atëherë, pendimi parë nuk zhvlerësohet, po tash do të me bo një pendim tri, për këtë gjëna që i ka bo. Kryesore është që besimtarin do të mos me hubë shpresën në faljen në mëshirën e Allahut, edhe nëse ndodhë që më ronë mëkat, e vazhdimisht me kërku falje të Allahus, me shpresë që Allah ka mja falë të gjënojë. Mirë po në anën tjetër, me pas kujdes për gjunaheve të fshehta, se gjunahet e fshehta janë të rrezikshme. Pa dietar ka thonë që ka mundësi që gjunahet që bëhen në fshehtësi, pra, me trastu njerin në momentet e vdekjes. Momentet e vdekjes mos e pas mundësi me thonë shahadetin, ose me pas mendim të mirë për Allahun, e kështu më radhë. Shumë do të me pas kujdes për gjunaheve të fshehta. Edhe nëse ndodhë më ranë e herë, shpejta dhe kërka falje të Allahu. Pëndohu edhe kërka falje që Allah me ta falje atë gjuna. Edhe Allah është faljes edhe mëshirues.